Pyetje. Përse bijem në peshë? E kuptueshme, për të kapur djalin e jetës. Ajo që unë nuk kuptoj është përse bijem në peshë kur na lën. Është e vështirë gjesh burr sot. Burr, vetëm për burr nuk është keq. Ajo që unë përpiqem të them është se me kalimin e kohës seksi fillon dhe rrallohet. Martesa është ajo që është si biçim rregullator. Vetëm katnarët martohen sot. Po ku ka femër të rezistoj fustanit nusës? Edhe pse u ta bëjmë me pak njerëz. Pikërisht për këtë doja që të flisnim pak bashkë. E bëjmë të madhe? Lana, Gena kishte drejtë, unë mendoj që ne dy bashkë duhet ta mbyllim. Tje nuk ishte interesi. Lerta kishte panikun me i tjetër. Pa të ta thash unë. Kush jam unë? S'kam punë fare me ty. Kam punë me ty. E njohet tani apo ke kohë që je i lidhur? Po nuk e shpresa ke Niko. Nuk është punë shpresa, po ta thash edhe një herë. Të dielën gjalla vdek duhet kemi dhënë. Kur e kam parë nuk më është dukur keq. Do zoti. E di që t'ka menduar shpesh? Ishte për mua nuk do ishe kur vetëm. E isha ti ai që shkove me shoqin time të kursit, ë? Femra vdesin për meshkujt që merren me kopsht të ri. Mirë, flasim kur të kthehesh nga Durrësi. Nuk kam ndërmend të kthehem. Lana, mund ta paguash ti çajin? O çuni merr çiklekët asaj gozës. Çka kam? Tani, le të shohim se mund ta marrim këtë çunën dhe ta riformatojmë për ty. Kruj me mu pja. Kusho ma i bukri e hanë Se kam në mendje super plan. Shumë e thjesht më bukë, se A, ka mundësi zotri? Erdha të të ftoj për kafe. Për çaj. Për cappuccino, do më thënë me qemi, qift. E ke parasysh kur ngelet një femër në mendje dhe nuk e thua dot? Çfarë? Kush tha që ti nuk bën pjesë të shihet e mia? Running through my mind.